faci greu. Po, șefi. Patent lei qarku limit. Po. Urdhra. E ke brenda lejnë e qarku limit. Brenda e ke timit. Spiro. Ka 2 muaj që ka skaduar kjo patenta. Për zotin nuk e kam parë, të betohem. Do e bëj. Mirë, do e bëj. Do e shpejt se do ndaloj në një tjetër dhe do të vëri. Shumë faleminderit, shumë faleminderit që s'ma vure gjobën, vëlla. Jo, unë do ta vë gjobën, puna është mos ta vëri në një tjetër, kupton? Si? Sekond. Çfarë thua, mo vëlla? Ore, po nuk e di, a më të betohem. E di, jo, unë e di, është janë gjëra që ndodhin na gjobë. Vazhdo bëj, bëj, haj. Kishte një rizë dhe thash... Qa kishe? Po duhet për rinovim në patentës edhe më thanë që duhet bëjt disa analizë. E, po, po, duhet që është fillimisht të psikologu, të okulistja dhe të oreloja. Pastaj do vishte kun që t'jap firmën. E bere pagesën poshtë informacionin. Po, e bere. E, mirë. Na mire këtë dokumenti dhe ma si vullosur nga mjekët. Nesër hajtë e bëj vizitë. Po s'mund t'i bëj do që sot se nesër jam pun... O, ashti t'ashtë këtë mbarosh pun brënda ditës. Vetëm e takim bën ato. Hajde nesër. Hec! Kes në alanë në hatë. Qa ketë ka unë në një? Jo, thashtë se mos kisha në një tjetër se gjova zëra. Gjon zëra ti? Se? Sa ko ke që gjon të zëra? Po jo, mo zotri... Jo, një sekund, se ti unë qa ketë, një sekund. Do t'ja mund të recetën, do t'a pish tre në ditë para se... Po zotri, unë erdha për rinovim në patentën. Aaa, po, për patentën. E ke për pagesën? Po. Më thuaj që si ndihesh? Mirë. Ndihesh mirë? Nuk është se ndihesh kështu si çmendur. Po mo zotri. E, mirë jeti duke, shok e në rregull jam. Po firmën? A dash ke dhe firmë? Normal. Po si nuk erdhi njëri edhe të thoi si je, si ke qenë në fati, mos duhet në ikos. Të gjithë e doni në një gjë. Gjak pirsa. Na, mos e ëngsh. Prijashta. Ma lë hapur atë derën. Falni, duha të bëj një vizit për sy, për dokumentat e patentës. Sa argishta janë këtu? 5. 5 mila, ka. Gull! Shpes. Rek. Jo, më firmos letrën ti me zotin. Mërë, një soj janë letrën. Jemi. Hajde, hajde, ullu. Erdha për të bërë rinovimin e patentës. A, do të bëjmë testin i bërë. Ha? Qa s'gjon? Jo mërë zotri të gjoj, po u abita nga që më thatë për testin, se të tjerët më të më thanë gjithë. A, të më thanë gjithë, oke. Mjep të këmë nga të jetë firma. Oke. Okay. Jam bëllë këmë nga tjerët. Po. Dhe po shumë mirë, përse. Ullu. Do i vishtë marrë është firmë të shpresa, po do vishë nesër, se sot se gjenë tuat. Po, mirë, ajo, e të firmë në fundit, do nësë. Dakord, do vi nesër. Ajo, pashë. Doktore, shpresa. Dili jasht. Dili jasht. Dhe kur të imun hyra, kërë do futë dëshet. Hyr. I firmosat gjitha, unë i bëra gati. Sili këtu. Udra. E bërë e pagesën. Po e bërë e qatë ditë.
Po, fotografi s'm ke sjell. Ço fotografi ti s'm thënë që pa certifikat familjare s'm ke sjell. Ik, nxirri dhe hajde nesër. Po çfarë thua më zon? Jo, nesër është pushim. Të nën zvion se ashtu kam një punë, hajde të marr. Po zon, po kam gjithë javën që merrem me këto gjëra. Po edhe ne tërë javën kemi që merremi me ty, po hec. Se kemi dhe ne punë tjera.